Nëse ata janë të lëkundur etj etj, tolerojini. Ama nëse ata ju thonë që jo se do votoj për bufën e kënetës, nuk ja vlen. Lërini. Mos i shifni më në sy. Nuk ja vlen. Dënojini. Me mos ja varni fare. Pastaj, po që se i doni aq shumë sa të ktheheni prapë tek ata, lërini ca kohë të pendohen dhe kthehuni kur t'ju japin fjalën që s'do e përsërisin më atë gabim. Por ai gabim, ama, do t'ju rri mbi kokë gjithë jetën, se në 11 maj, ju, unë, ne, do marrim atë që na takon, për ta çuar Shqipërinë në BE. Dhe kur juve të merrni pasaportën në dorë, do thoni, e kam dhe unë qepallën time këtu ke kjo pasaporta. Kurse ata do shohin pasaportën, do thonë, rrof dashnore ime, se ti ishte për mu, s'futesha kurrë në BE. Kështu që duhet, jo, e kam serioze, nuk është shaka kjo. Mos e merr për shaka. Çdo vot, na duhet çdo vot. Na duhet çdo lidhje të vihet në funksion të kësaj vote. Kështu që fuqinë tuaj tërheqëse mbi ata djem të lëkundur duhet ta vini në dispozicion të atdheut për të votuar në 11 maj për Partinë Socialiste.